E, por i kthejmë në studio të ndruar shikues, sigurisht flasim sërë që kemi të rinjë në studio, kur janë edhe të talentuar, mandej kur janë edhe të rinjë që thjesht e din se që apodojnë edhe kam projekte konkrete për me ndryshu një situatë të rrenë që të punë është nacimi, vëllon hapsin, edhe mandej me ndëgju idejt e tyne, me ndëgju projektet e tyne se ata e din që apodojnë, apo edhe gjithmonë janë shumë buribore, shumë interesante. Flasim për një fushat që ka njës tashme, flasim për lancimin e saj që uhet të qohu kundër dhunës, edhe dim që në shkollat tona herë pasere për te ndodhen gjëra që nuk duam të shojmë, apo jo, edhe thjesht janë, është një situatë e keqe që po ndodh, e fatkeqësisht na thonë edhe statistikat që janë në rritje në rastet e tilla në shkolla në Prishtinë dhe Kosovë gjithandej. Sot jasim për këtë fushatë që do tjetë në kuadër të Prishtinës apo jo shkollave të krye qytetit, po besoj që nëse koncentrohet si e dobishme mund të shpërndahet mandej në gjithë territorin e vendit. Jasim me Besion Musmuratin, drejtoresh në arsimit në komunën e Prishtinës, mirëmëngjesit e tyre. Mirëmëngjesit. Mirë se erdhët, është era dytë brenda këtij mandati apo jo, po shpresojmë që kemi më pas edhe shumë herë tjera deri në fund. Edhe janë dy nxënësit që e kanë pak a shumë kanë kontribuar në fushat, është Loris Beku edhe Rina Reçica. Mirëmëngjesit mirë se erdhët. Mirëmëngjesit mirë se erdhët. Atëherë fillojmë bisedën me ju, Besian, na trego fillimisht si lindi ideja për një fushat të tillë dhe cili është qëllimi i saj? Po, ideja ka lindë qysh me marrën e mandatit, kur kam pas takimet shumëta me drejtor shkullave, me këshillin e prindërve, me këshillin e nxënësve, me policinë e Kosovës. Edhe kemi pa që kemi konstatuar së bashku me gjithë aktorë që pandemia dhe mbylljet e gjata gjatë pandemisë kanë shkaktuar që dhuna në familje, rrjedhimisht edhe dhuna në shkolla me u rrit. Duke pa këtë gjendje të rënduar në shkollat Prishtinës, kemi marr hapa më një herë, edhe kemi filluar me hartimin e planit për sigurinë në shkolla, ku parashihen shumë masa qoftë përmirësime të infrastrukturës në përshkolla, qoftë do të thotë deri tek ato intervenimet për të luftuar bullizmin edhe për të luftuar fenomena të ndryshme. Edhe un kam shkuar në përshkolla dhe kam fol me fëmijë shumë shpesh, edhe ka rastis që më shkuam në shkollën Fajkonita ku kanë qenë nxënës Rina dhe Lorisi me shumë shokë shoqë të tjerë. Edhe këta pastaj kanë filluar me idetë tyne, edhe unë deri në atë moment kur kam shkuar në shkollë, kam menduar që kjo kemi pas do aktivitete të mira, po mandej kur fola me ta e pas që ka pas shumë që na ka mundur. Ka ende diçka pa u përfshi. Ka diçka pa u përfshi, kështu që Lorisi tash na shtamon edhe na tregu edhe qëllimin edhe çu shkali. Është shumë interesante drejtorisht, këta e shohin prej kondit tyne, domethënë na mund ta shohim nga lart edhe si mund të përmirësojmë situatën atje, po këta janë aty, si thonë edhe e ndjejnë situatën, edhe këta e dinë çka ka nevojë, si thonë mesin aty në shokëve, shoqeve që edhe mund të lindin këto probleme. Loris, ti edhe Rina na ndihmoni pak me na sharu për këtë idenë e juaj, mandej drejtoresha na tregon për pjesën e komunës. Si u bashkan gjithë dy fushatës edhe çka shkruhet, çka ishin nevojat? Po, kur erdhi në vizitë, çka tha drejtoresha, te na në shkollë, na i prezantum disa ide për me përmirësu planin e tyre të sigurisë, edhe një ndër idet ka qenë që me kriju një aktivitet, që ka do të qofta i, në bashkëpunim me shumë shkolla, në mënyrë që nxënësat vetë me ndihmu në përmirësimin e gjendjes me dhunën në shkolla. Ma ndej duke punu matutje, erdhëm në përfundimin me kriju një fushat, që këmi përfshi 15 shkollat e Prishtinës, e që quhet që kundër dhunës. Kjo fushat e ka për qëllim me e trajtu dhunën si dukuri negative brenda shkollave, edhe i përfshin, që thash, 15 shkolla, ku nxënësit janë të përfshin direkt në organizim edhe menaxhim të kësaj fushate. Pra është një fushat, ndoshta fushata e parë në Prishtinë, po edhe më gjerë, që është kriju nga vetë nxënësit edhe menaxhohet nga vetë nxënësit, nga idetë e tyre bazë edhe mandej edhe në përshkolla këshillët të nxënësve. Kjo fushat ndahet në tri module, që është raportimi, trajtimi edhe parandalimi. Kështu, se cili moduli ka nga 5 shkolla, pra se cila nga këto shkolla ka me ndihmu që me kriju aktivitete të cilat jenë të përshtatshme për nxënësit e këtyre moshave, edhe me i aneksu në planin e sigurisë të komunës, në mënyrë që nxënësit përveç që me pas infrastruktur të mirë, sa i përket të sigurisë në shkolla, përveç se me pas një sistem të mirë brenda shkollës, edhe vetë me qenë të përfshim në gjithë këtë proces. Okej. Hajde, në disa më po. Jo, po flasë pak për organizimin, sepse duke marë parasysh që është një fushat edhe një temë që e prek faktikisht shoqërinë tonë, normalisht që është dashur me pas një përkushtim të madhe dhe një punë të madhe.
është kriju një ekip faktikisht brenda shkollës tonë, mirë po normalisht që krejt nxënësit kanë qenë përfshim. Është kriju një ekip që ka përfshim si mdëns, ka përfshim nxënës edhe ka përfshim edhe drejtoreshën e shkollës, si dhe normalisht mendimin e drejtoreshës Besion. Edhe jemi mundu që me iftu ato 15 shkolla, si që janë të ndara në përmëdule, në një punëtëri që e kemi mbajt pikë pikërisht që kjo ekipi nxënësve në bashkëpunim me mësimdhënësit, edhe në atë punëtëri është prezantu qaj koncept dokumenti fushatës që i ka përfshi aktivitetet, ku se cilë aktivitet ka qenë indon për një qëllim të modulit. Pra, se cilë aktivitet e ka pas një qëllim caktum ose një konkluzion që ka dosh me dalë për ati aktiviteti. Edhe pasi që janë informu shkollat, ne vazhdojmë ende me mbajt kontakt me ato shkolla. Kemi kriju grupe ndryshme si një mail, si një Viber, edhe do me thone kom pa një interesim shumë të madh. Edhe prej shkollave tjera të Prishtinës, ka pas një entuziazm shumë të më thonë për me folë për këtë temë, kemi pas bashkëpërsedim shumë të mirë në ato punëtëri, edhe mendoj që ka me pas sukses duke marë parasysh që perspektiva jonë, të paktën e nxënësve, është me të vërtet e mendoj që është ndryshe prej perspektivës të rriturve dhe kjo se që shohim na besoj që ka me pas ndikim shumë të madh. Kështu që organizimi po vazhdon edhe ne ende jemi në kontakt me ato 15 shkolla derisa më pas do dalin aktivitetet për aneks planin e sigurisë. Bravo qoftë. Do të thonë kur i shoh do fëmijë do të rrisë gjeneratë që shpresni, unë jam i sigurt që ka shpresa. Do të thonë po flisni si më qenë do jurist aty do. Edhe me terminologji shumë korrekte. Sa po dokumentet edhe më shumë do pasuani. Edhe bravo qoftë. Çfarë energjie mirë. Sa është e pranishme dhuna në përshkolla, edhe duke marrë parasysh të që po e prezentoni ju, sa është fushata e duhun për me adresu këto shqetësime, këto probleme që janë? Është fatkeqësisht dhuna është e pranishme, ndoshta edhe në qoftë se jo gjithmonë dhuna fizike, po dhuna verbale, dhuna do të thotë emocionale ekziston në përshkolla. Bullizmi është një fenomen rritje, edhe me cilin ballafaqohen shumë prej fëmijëve. Një prej temave që kanë me trajtu edhe vetë nxënësit ka me qenë edhe tema e bullizmit, edhe me kuptu pak edhe fëmijët, se ndoshta ndonjëherë edhe ata kanë sjellje bullizuese ndaj një fëmiu tjetër, pa e kuptu fare që po bëjmë bullizëm. Kështu që është edhe ajo një komponentë të cilën e kemi përfshirë, po ka shumë dhunë, edhe unë mendoj që duhet të fokusuemi shumë në këtë temë. Mu vjen mirë që për herë të parë na si komunë e Prishtinës kemi punësu 25 psikolog në përshkolla, edhe ata vetë se kanë fillu punën tash prej janarit. Edhe mendoj që me punësimin e tyre me vërtet kemi arritë që të paktën këtë anën e raportimit edhe anën e trajtimit dhunës, sa do pak me zbutë. Edhe tash me planin e sigurisë në shkolla kemi me kriju mekanizma që mande çdo zinxhir brana shkollës e kupton rolin e vet, sepse për momentin është pak e paqartë kur thirret prindi, kur thirret policia, nëse ka nevojë me u thirr policia, kur mundem fëmijët mes vetë mes gjithë problemin e kështu me radhë. Kështu që po e krijojmë një plan i cili kam i adresuar të gjitha këto mangësitë, të cilat i kemi në sistem që durën zemrë janë kogja shumë, edhe mandej me një listë aktiviteteve që po e bëjmë vetë fëmijët, kanë me diskutu për ato fenomene në klasë, mrena shkollës. Çka ka qenë shumë e rëndësishme dhe çka është mendoj një plus i madh për planin është që vetë fëmijët e kanë hartu tash këtë listën e aktiviteteve, dhe nëse e trajtojnë bullizmin ose nëse e trajtojnë raportimin e dhunës ose rolin e psikologut ose kështu me radhë, atëherë e kanë bërë nga një faqe me aktivitete që mandej ajo mundet me u repliku në çdo shkollë, edhe shumë lehtë mund përdor në çdo klasë. A mund të pyet fëmijët se po më shumë përshtypje, fëmijë sinë fëmijë. Trit nxënësat. Tazom, ju jeni nxënësat mirë. Edhe Fajkonisa është një prej shkollave më të mira të Prishtinës, edhe jeni nxënësat mirë, por sa të qellë aty jemi sigurt që ka probleme, ka edhe bullizëm, ka edhe probleme të natyrave të ndryshme. Po çështë keni menduar për shembull me i përfshi fëmijët që janë më problematikë, që janë shkaktues të dhunës. Do të thonë, ju që jeni nxënësat mirë është shumë lehtë me ulë dhe me diskutu, si më thon, për problemet, për sfidat, për zgjidhjen. Çështë me i marr ata me vetë dhe me tregu çfarë është mirë, çfarë është keq. Po, kjo ka qenë ideja që më përfshi 15 shkolla, edhe vlemu theksu që në këto aktivitetet tona, që përmenoj tona jo po ato që i kemi hartuna, nuk përfshim vetëm nxënësit, po edhe mësimdhënësit. Pra do të jenë punëtëri të përbashkëta të nxënësve dhe mësimdhënësve, ku të gjithë mund të me reflektu mbi ndërgjegjësimin e tyre, mbi ato që ata i kanë bërë më herët, ndoshta ata kanë bullizu ndajherë pa qëllim, si nxënësit, si mësimdhënësit, edhe është mirë që ata me pa se ku qëndrojnë si shkolla, ku qëndrojnë si klasë në këto veprime.
Për ndryshe, mënyra se si aktivitetet janë të hartume, ato e kanë këtë efektin e shumë fishimit që e quajmë na, domethënë kur ata nxënës që marrin pjesë në punëtori, ndërgjegjësohen për çështje që i prek punëtoria, ata kur kthehen te nxënësit tjerë, ata mundon çato çato njohuri, nëse më imi thuj ashtu, me i nda edhe me tjertë në klasë, edhe kjo na ndihmon që me zbut, nëse më imi thon kështu, gjendjen me dhunë në shkolla. Edhe përveç kësaj, kjo fushat e ka konkluzion që ato aktivitetet tjera që ka me dojë pra në eksplan, edhe mandi kur fillon mu zbatu që ajo pjesë, do shohim një klim shumë pozitiv në shkolla, besoj. Okej, Korina? Ne, unë mendoj, do me thonë, përveç vedisimit që e ka pas qëllim ka qenë edhe gjithë përfshirja, për që ata dhe janë thirë 15 shkolla. Edhe duke marë parasysh që kur janë ftu në punë të ri këto 15 shkolla, kanë qenë edhe mësimdhënës edhe nxënës, edhe pajtohem me ata që mendoj që tash duke marë parasysh që kanë shumë më të zgjedhur edhe nxënësit pezon për shembull që janë më të mirë, unë mendoj që këtë kapacitetet që ka me përfshi kjo fushat, besoj që ka me ju interesu edhe atyre që janë ma problematik. Ate po du me doa, qysh me po ma kreative fushat e mënyrë që informata me shkullet e ata, dhe ata me ardhë aty dhe me pa që është diçka atraktive që po ndodhë dhe qenë ka mirë me vepru ashtu e jo kështu? Si fillim na duhet normalisht ndihma është aty në mësimdhënësve dhe nxënësve që kanë qenë pjesë në punëtori te na, që me përcjell çatë lajm. Sepse na besoj që në punëtori e kemi tregu kreativitetin përmes atij koncept dokumenti që kemi hartu, sepse ka pas aktivitete që kanë qenë aktivitete, mirë për njëtë në kohë dhe lojra, për me cilave na kemi mujtë, do me thonë, me nëzirë qatë konkluzion që e kemi dashtë. Edhe besoj që për diri sa dërgohet që ajo informat edhe të nëzënë si tjirë, kam ju zgju që ajo kurreshtje. Do me thonë, qëllimin në këtë rast, punën kryesore përveç neve që e kemi që me bukët fushat sa ma kreative, kanë edhe mësimdhënësit edhe nëzënësit e shkollave që kanë qenë pjesë marë sa ditë. Se cili moduli ka nga 3 aktivitete, dhe se cili aktiviteti ka nga maksimumi 25 nxënës, që do të thëtë minimumi 50 nxënës dhe të përfshihën në se cili në shkollë. Edhe shkollat që i ka përgjithë dhe kohërë me marë pjesë në këtë fushat, disa janë nga disa vende ma rurale, disa janë ma qenër, është një shpërndarje gogja racionale nësë me shkujtë shkollave, edhe kjo kamera ndihmu që me pas efekt në krejt Prishtinën, edhe që me pas efekt se cilin nxënës. E përveç rolit aktiv që nxënësit kanë, zonë Smurati, a kanë edhe rol vendimarës nxënësit në këtë? Pa tjetër, ne këshillën e nxënësve... Përveç rolit aktiv që e ka? Për gjatë artimit të planit sigurisë të shkolla, kemi pas aktor kryesor edhe këshillën e nxënësve të Prishtinës, ku shumë ide kanë orë për tyre edhe na kanë orientu në diso qështje të cilat ne si politikë bërës nuk i dim mrena shkollës, po dhe njëtën ku edhe vetë mësimdhënësit mundën me i deprioritizu. Kështu që ka qenë, edhe ata kanë qenë pjesë marës në hartimin e planit për sigurinë shkolla, po tash me listën aktiviteteve që kemi me pas, mendoj që aktivitetet faktikisht kanë me zbërthy planin edhe ma shumë edhe kanë me bua dhe ma të prekshëm në nivel të klasës, kështu që mendoj që po ka qenë një bashkëpunim shumë i mirë, ku kam pas vendimarje, kam pas edhe këshillëdhënje, edhe ta shtashojmë edhe qysh do të shkoj edhe me implementimi këtyra aktiviteteve, normalisht që do të reflektojmë në qëse ka diçka që duhet me u përmirësu gjatë procesit, po në përgjithësi mendoj që e kemi një draft këgja të mirë. Drejtoresh, nëse mund të klasim për natyren e problemeve, dhumës që ndodhë në shkolla tona, nga burën edhe qëfar natyre janë, që ndodhë atje realisht? Përveç hajde për flasë për bullizmin e nështë edhe dhëmë fizikin, nështë shpesherë apo jo? Po, shpesherë të ashtë mund të themë shpesherë, por ka dhe dhëmë fizike, ka dhe raste kur fëmijët kanë anë ftofta, dhe kjo zakonisht ndodhë në shkollat të mesme. Kemi raste kur, dhe thëtë, kemi edhe vetëm fjallosje mes njëri tjetërit, kemi edhe bullizm online, që sidomos gjatë kohës pandemis, bullizmi online ka qenë shumë e theksuar se sot tash, sepse shumita e komunikimit ka qenë edhe përmes internetit. Kështu që na jemi duke punu që, gjithashtu duke ju referu shumë studimeve që jam bërë për këtë temë, me identifiku brenda shkollës cilat janë këto zonat e nxehta, i thonë, të konfliktit. Për shembull, sala edukatës fizike, qëditërisht,
është një prej vendeve ku shumica e konflikteve burojnë nëpër shkolla. Edhe kjo si statistikë më ka duk shumë interesante dhe pandej duke diskutuar dhe me mësimdhënës e kanë konfirmuar si diçka tillë, se ndoshta temperamenti, po edhe fillon çashtu, edhe fillon aty një lloj konflikti me nxënësve që mandej mundet me u bart, edhe në klasë, po mundet me u bart edhe jashtë shkollës. Diçka tjetër që gjithashtu është një ndoshta aktivitet i që e do të mundet me rrit dhunën, është edhe kur shkojnë fëmijët prej rrugës prej shtëpisë në shkollë edhe e kundërta, që të shkojnë në grupe pak më të mëdha dhe fillojnë me u fjalosë me vetë, edhe mandej atë konflikt e marrin edhe e çojnë në shkollë. Kështu që ka shumë e shumë do të thotë tema që duhet me u trajtu mrenda planit edhe me dërtetës. Se ma e rëtë dinë, në bastë një studimi ka pas dalë që në fakt gjeneza e problemet, nuk e di statistikisht sa, po lindë prej rrjeteve sociale, nështë ta. Lindë aty, nisë aty, dhe më nga një koment, nga një reagim, nga një komunikim aty, dhe më ndaj bartet edhe në oborën në shkollës, edhe në shkolla, brenda, edhe kështë që... Rrjetet sociale që e kanë amplifikuar ashtu problemin, edhe s'ka fjallë, po nuk është që gjithmonë rrjetet sociale e shkaktojnë. Për që janë një loj mundësie ku ata mund të flasin edhe ta shtjelojnë edhe ma shumë konfliktin që se kam, po dhe thëtë disa prej studimeve ma të kryesuret cilat e përshin edhe Kosovën edhe Prishtinën janë që janë disa vende edhe brenda shkollës që e rrisin mundësin për konflikt. E, Rina dhe Lore, sa më ndane që përfshirja juve si nxënës apo dhe nxënësve dhe tjerë do të ndihmoj në luftimin e kësaj dukurie në përshkollë? Veç duke marë parasysh që na jemi nxënësa dhe kemi marë si iniciativ, mendoj që ajo mënyra që shëshojmë na dhune si dukuri negative ka me ndiku pozitivisht në parandalimin e saj, sepse do me thonjë jemi të mundu me bo një vedesim shëqëris për mes asaj se që shëshojmë na dhunën. Edhe duke marë parasysh se jemi nxënësa dhe me bashkë më shatare tanë kemi komunike ma shumë, duke përhapë që ta, duke të regu se se do me thonjë duhet më raportu dhuna, se si duhet, edhe pikërisht tash që përflasim për rritët sociale, në këtë rast njeve në ndimojnë rritët sociale, nuk është gjithmo negativ, sepse që kjo përhapja e... Varë që shfrydzën, fik, sepse përhapja e qësaj fushatës bëhet edhe për mes rritëve sociale, edhe duke marë parasysh që është për diqëmërie jona, në zonësit vetë se informohet. Informohen ma shumë edhe menoj që ndikimi ka me qenë shumë ma pozitiv. Do me thonë në një mënyrë ose tjetërën, veç pse jemi nxënës edhe dojmë, do me thonë, e kuptojmë paka shumë natyrën e se cilit nxënës, bashkë më shatarëve tonë, sepse dhe na jemi pjesë t'yne. Edhe mendoj që e dim pak ma letë që është du të mu qasë në këtë temë, që është du të me diskutu me takë, që menoj që ka me pasë ndikim pozitiv. Edhe për të dy viteve të kalume, shkollën tonë aktivisht jemi marë me trajtimin e dukurive negative në përgjithësi jo veçdhunës, edhe qka kemi vrejt është që për me trajtu dukurive negative dohet një halkë e bashkëpunimi mes gjitha niveleve, duke përfshi këtu mes shkollave, mes drejtorisë komunale të arsimit, ndoshta edhe me nivele më të larta, si ministria, edhe ka qenë shumë e lehtë për neve që me shpërnda këtë aktivitetet tona, këtë qasjen tonë, edhe në shkolla tjera, kur na u ka bashkan gjitë në përkrahje dhe drejtoria arsimit. Pra ka qenë për neve shumë një mbështetje shumë e madhe dhe shumë e mirë, jo veç për neve, po tash për krejt Prishtinën. Drejtoresh, sa ka me zot fushata, edhe kur mendoni që kanë me pas, ose kena me i pas ato efektet e para pozitive nga fushata? Në mars kemi me mbajt konferencën e parë ndërshkollore, ku kemi me ftu krejt shkollat, edhe aty kemi me prezentu edhe planin e sigurisë shkolla, po edhe listën e aktiviteteve, që nga marë si tutje fillon implementimi, planin sigurisë ka një mandat trevjeqar, por pastaj du të shohem se gjatë rrugës që se duhemi me revidu, ose në që se duhemi me ndryshu. Nështë, momentin që ju ka arë një ide t'il për me zhvillu një plan, një fushat në shkolla, e keni marë ndërshat edhe ndonjë model evropian. A ka ndo një model e evropian që ndoshta ka qenjë sukses shumë e që mundet me o adaptu dhe të ne? Realisht, kure kemi hartu në koncept dokumentin me ato atë që shtutë më realizu fushata, e kemi pas një përkrahje të Save the Children, të cilët nga kanë ndihmu me marë modele ose me hartu modulet që shtutët me udok aktivitetet, edhe kanë qenjë disa dokumente të Save the Children, të Ministrisë Arsimit, por dhe disa dokumente ndërkomtare, ku i kemi marrë disa shambuj, por natyrisht në gjithëherë i mundu me i përshtat me klimën e
ekime lokale. Shumë mirë. Po më intereson për shembull ju keni kontakte me shkolla të tjera, se po them Faikonica mund të jetë një diçka tjetër, një shkollë që është në një zonë tjetër të Prishtinës mund të ketë probleme të natyrë apo të tjera. Nuk e di nëse mund ta themi këtu ose jo ose pak a shumë janë të tilla probleme, të tilla sfida se jeni më shatorë. Çasja. Po edhe nuk e di se çasja shkollës realisht është përmendur për 2 vjet që kemi trajtuar këtë çështje, ka bërë tash pak më uzbut dhe më kriju një klima më pozitive brenda shkollës, por natyrisht Faikonica. Faikonica nuk përjashton nga kjo. Jo, pak a shumë gjendja është thuajse e njëjtë, për shkak që nuk ka pas asnjë, nuk kemi zhvilluar si qoftë si komunë, qoftë si në nivel shtetëror, nuk kemi zhvilluar procedura standarde të operimit se çu trajtohen rrostet. Edhe kjo ka ndikuar mandi që më qenë një ambulli e madhe edhe një edhe mes drejtorëve të shkollave kur duhet më raportu, çu duhet më raportu, çu më qosni problemi, kështu që mendoj që gjendja është pak a shumë e njëjtë, nuk ka dallime shumë lloja. Normalisht shkolla që kanë më shumë nxënës kanë më shumë fenomene negative për shkak që numri i nxënësve rrit. Potencialisht mundësia është më e madhe. Po. Prindërve, cili është aq bashkëpunim me prind në të. Patjetër, në asnjë moment do të thotë trajtimi i dhunës nuk mundet mendohet tek fëmijët, nuk mundet mendohet pa prindin. Prindi është kontakti i parë brenda dhe jashtë shkollës për fëmijën, kështu që prindi është pjesë përbërëse çdo zgjidhje të çdo problemi brenda, do të thotë çoj përkat dhunës shkolla. Okay. A mund të pyes me që jeni nxënës të shkollës fillore ende edhe këtë vit, ha? Jeni në vitin e fundit të shkollës fillore. Edhe mandej, nuk e di, ka tash nëse diskutojmë me fëmijë, nëse diskutojmë me mësimdhënës ose me prind, secili e ka një çështje ndryshe dhe një mendim ndryshe. Për shembull, nëse diskutojmë me mësimdhënës të që ka një karrierë, që kanë disa vite për vojë punë, thonë që gjenerohet më problematike s'kemi pas. Do thonë, edhe nuk mësojmë, nuk respektojnë autoritet, nuk e di, nuk dëgjojnë e tjera tjera. Nëse dëgjojmë fëmijët janë më rebel, për shkak të gjeneratat të reja janë më rebel dhe duket që kërkojnë diçka tjetër që nganjëherë ke përshtypjen që mësimdhënësit nuk janë në gjendje me ofru. Si më thonë, si është ju këtë çështje, e mandej edhe drejtoresha ndoshta na ndihmon pak po. Si më thonë, mbas asaj që ju jeni edhe në shkollën e ju, edhe në shkolla të tjera. Realisht çka thonë mësimdhënësit, shpesh çndrojnë. Mund të jetë një gjenerat e cila në ashtë akua drejarësimor dhe nuk është mirë trajnum me u përshtat me nevojat bashkohore të gjeneratave të ndryshme, sepse arsimi është diçka që do të me ndryshu her pas here, edhe nas mund të me një kurikulës, me një metod me vazhdu për 50 vite. Për këtë arsye është, të shme thonë, sistem në ndryshim, në zhvillim. Por në një të në kohë, nëse shojmë anën pozitive, unë mendoj që është një gjeneratat më aktive sa i përket qytetarisë, edhe po besoj që kjo fushatë këmë e dëshmu, edhe të mësimës të të tjertë, pra është një gjeneratë e cila vazhdimisht, ndonë se sistemi arsimor nuk e ofrën ato atë që ata dojnë, po vazhdimisht angazhohet për të ofru ato atë që ka, për një këto asë përgjithësi më atë mirë, për një Kosovë më atë mirë, për vendin e tyre. Ja, dhe ju duni me qenë kërkues, është vërtet. Po, kjo është mendimi. Pajtona me ato që shumë, nështë ajo në përqindje të madhe, për në një përqindje që ndrën aja që e thojnë arsimtarët në këtë rast. Mirë po menoj që të pak të prapë me këshirë prej anës pozitive, të pak të në shkollën tonë, për flasë gjenerata e klasës 9, faktikisht e të regon që ka vullnet, e të regon dëshiren për punë vullnetarë, edhe kjo nuk është tash kjo fushata normal që është kulmi asaj që na vetë se jemi të bumi, po e kemi bo dhe viteve tjera. Edhe jo vetëm gjenerata jo, ka edhe në zënës klasës e tetat, shtata që janë shumë aktiv saj përket këtyre qështjeve për andalimin e dukurive negative ose promovimin e dukurive pozitive. Amo normalisht që në një përqindje tjetër i kemi edhe ato rastet problematike, sepse mos kishin qenë që ato raste, s'kish pas nevoj për me parandalu dhurë. Shembulli konkret, a? I duhet gjithmonë. Me u bazu, diku. Drejtoresha, po ndryshon arsimi, dhe të bëhon, e dim që, nuk e di, e përmend edhe Lorise që duhet me ndryshu diçka, po e dim që ndryshimi nuk bëhen atë shpejt, nuk bëhen brenda natës, po thjesht qysh me qenë shkolla atraktive, po duhet me qenë shkolla atraktive, jo thjesht me shku me përtesë dhe pas vetë si një obligim me shkollë me u kthy nxënësi. Për më bëhet më atraktive. E vërtet. Po punojmë disa fronte sa i përket nivelit komunal, se sa i përket kurrikulës edhe tyre çështjeve, nuk është që kemi kompetenca shumë ndoja, po punojmë, për shembull kemi filluar me renovimin e shkollave model. Ky renovim ka me qenë që shkolla me u duk një shkollë moderne. Ajo është të thot hapi i parë, ambienti fizik, ku vetë fëmijët shkojnë, edhe do të thot ku tani më në kushtet të tila nuk munden me i përdorë tualetet.
do të thotë po flasim për një higjienë udhur brenda shkollës, po flasim për inventar të stërvjetruar, po flasim për tabelat zeza, pa tabelat digitale. Do thot, po flasim për një model të shkollës, ashtu qysh e kemi përjetu na. Edhe në, është normale që do thot, evolimi i fëmijëve ka ndodh, përderisa shkolla ka mbetë e njëjtë. Kjo është diçka që nuk duhet, do thot, duhet me undryshu, edhe fëmijët me drejt kërkojnë me undryshu. Edhe kemi fillu shumë, do thot, për pas renovimeve të tila, kemi fillu me punësimin e psikologëve, për shambull. Punësimin e psikologëve ka qenë kërkes e fëmijëve. Ka pas protesta në Prishtinë, të këshillit nxënësve, protesta më e madhe në ajra që është bo, nëse nuk ka bëj, ka qenë për psikologë shkollore, dhe është e vërtetë që ata janë kërkus, po është e drejtë, edhe është diçka, është kërkesë shumë legjitime, të cilën e kanë pasur. Kështu që mendoj që edhe na si politikë bërës duhemi me pas për bazë zonën e nxënësve dhe me pas se çka faktikisht mundem me ndryshuar. Në komunën e Prishtinës kemi me fillu digitalizimin si vjet, që është si koncept që mendoj që i përket gjenerators të rejë, sepse tash po flasim, jemi në një kohë kur shumica e fëmijëve tashmë edhe veç të detyrat i ndojnë edhe bisedojnë në rrjetet sociale, bisedojnë në internet edhe komunikimin edhe me mësimdhënës dorën zamër deri diku e kanë të kogja shumë të digitalizum, kështu që po flasim me kriju një platform, një software ku krejt kanë me mujt me ndërlidh edhe kur mësimin kanë me mujt me marrë edhe në shpenë, që ose mungon njëherë, nuk do me thunë që e ke humë mësimin, shkojnë lidhës online, e shaj një video shpjeguset mësimit, njësisë mësimore, e kupton që ka ndodhë, mund është më këthy me ndëgju prap, edhe me ledzu mësimin në shpe, me bashkë me prindin, me vetë, e kështu më rohë. Mësit janë pa fundë, mësat vështu të mësit. Mësit janë pa fundë, por mos mbetet vetëm si ide kjo, arë, një një zbatimi ma herët. Nëse me mështu të... Krejt shkurt, se për në prejnë. Po, shkurt, me mështu që dhe për me që ka të të nëra me ndryshu në arsimu, se ku do tjetë të me pas një halë të bashkëpunimit me skrejt akterve, edhe drejtoria komunale, me sa kemi pa shumë momentarisht të kërë angazhu, po unë kësha bothirje dhe Ministri së Arsimit që mu bashkë kanë gjitë edhe me shpërnda këtë qasje të Prishtinës edhe në komunat tjera për me fillu edhe në nivelin kurikular dhe në nivele tjera me e përshtat arsimin për nevojat të nxënësve. Kjo është një domosdoshmëri nëse dona me bo një arsim që frytë dhënës në... Absolutisht, të kemi shumë nevoj. Shumë faleminderit që janë të thotë. Edhe ishte shumë motivuese këtë biseda, këtë muhabeti. Shumë faleminderit, shumë suksese.